Asambleja Parlamentare e Këshillit të Europës ka refuzuar për herë të dytë tre kandidaturat e paraqitura nga qeveria shqiptare për antarin e Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg. Pasi janë intervistuar nga komisioni me datën 6 prill, të tre kandidatët e propozuar nga qeveria shqiptare, Aurela Anastasit, Sokol Berberit dhe Aleksandër Muskajt, ata janë refuzuar. Në argumentin e paraqitur nga asambleja thuhet se këta tre emra nuk janë mjaftueshëm të kualifikuar për të zëvendësuar gjyqtarin shqiptar në Gjykatën e të Drejtave të Njeriut, Ledi Bianku. Kjo është hera e dytë brenda disa muajve që Këshilli i Europës i kthen mbrapsht qeverisë shqiptare propozimet e saj për në Strasburg, ndërsa i kërkon sërish të paraqesë një listë të re kandidatësh. Por emri Sokol Berberit refuzohet për herë të dytë, pasi emri i tij ishte edhe në refuzimin e parë nga asambleja, ku pjesë e këtij refuzimi ishte edhe ish kryeprokurorja Ina Rama dhe konstitucionalisti Gent Ibrahimi, ndërsa u tha në atë kohë se kandidatët as nuk janë marrë fare në intervistë nga komiteti, duke i refuzuar ata në blok. Arsyeja e refuzimit herën e parë nuk ishte lidhje me aftësitë e tyre, por me procedurat e ndjekura nga qeveria shqiptare në përzgjedhjen e tyre, çështje për të cilën në atë kohë nga qeveria u tha se ishte ngritur një komision i posaçëm me disa kandidatë. Në këto kushte, qeveria shqiptare duhet të rinisë procedurën e saj për përzgjedhjen e kandidaturave që do t'i dërgojë asamblesë për zëvendësimin e Ledi Biankut në Gjykatën e Strasburgut, të cilit prej disa muajsh tashmë i ka përfunduar mandati.